Mirë mbrëma, Erdhëm prapë. Mirë mëngjes. E jo, na tha një për komente, na tha del nesër kënga e stresit në orën 7, po që se bërë në kohë rekord, kënga ka 12 sekonda që ka dalë. Po. Kështu që inshallah mos na vonoj shumë pjesa e që kur e hedhim, domethënë internet apo ku di unë. Inshallah. Po që Nesër jemi në kohë. Do dali një orë besoj. Për një orë e keni online, so let's get it, bro. Get set, go! Round one, fight! Çfarë po bëjmë? Stresi, Nido, Florbana. Florbana. Hala bëjmë pare si djet. Eli, alo, alo. Shok në zveti kur s'jom ble. Internacionalo. Ich bin Albana, ku je? Como andiamo. Ma bebe ku don me ble? Paris a Milano. Alo, bojmë pare si djet. Eli, alo, alo. Shok ma zveti kur s'jom Video. Po. Ma bebe ku don me ble? Paris a Milano. Alo, bojmë pare si djet. Eli, alo, alo. Shok ma zveti kur s'jom ble. Internacionalo. Ich bin Albana, ku je? Come on, andiamo. Ma bebe ku do me ble? Paris a Milano. Pishat jon tu bo skandal, pa ma internacional. Fast life nuk po ti munal. Pare kesh nuk kena ban. Alo, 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 alo. Bebe, ti amo. Ajo, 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 ajo. Nuk Më duket pak a shumë videoklipi. Si ajo që kish bërë me ishin, më duket. Që i veshur me ato Me atë kanatjerën. Me atë kanatjerën but, a. Pa te ishte ishi, bro, që ishte crazy si çdo herë. Big up për ishin. Do ja bëjmë edhe reaction tjetër kur dali kënga. Ka nxjerrë një para pak kohë, nuk e bërëm, nuk arritëm, po që qa më këndimi ke deri tani? Se di, shumë Shumë këto muzikë, muzika shumë komerciale, valla, nuk Shumë, a? nuk e di. Deri tani, dhe shko, Na të shkojmë asë në dirë një tekst bukur. Ti me fal, bro. Mjeti diagonal. A më këndu ko normal. Krejt laznia tu bo via. Stil unik presidencial. Alo, alo. Shqipe komando. Alo, alo. Ilegalo. Hala bëjmë pare si djet. Eli, alo, alo. Shok mas veti kur s'jom ble. Internacionalo. Ich bin Albana, ku je? Kom Nuk se është keq, po që stresi, valla, më duket si shkon fare kjo lloj muzike kështu. Po Te deri si i bën përveç muzika- asaj që po ke drejt për mendimin tim, pastaj me opinion është ky muhabet, po edhe video deri tani nuk e dim se sa kaq ka filluar, se na që ishte ajo premieri, por Nuk e di, më jep përshtypjen sikur kanë thënë tre fjalë dhe i kanë përsëritur edhe pastaj- gjëra që dëgjoj më shumë është biti. Nuk Gjë ish, tjetër, nuk ishin, për mua nuk i shkon shumë kjo lloj muzike, kur bën në një kështu, Nëse në një diss, të presim, po ja, pes ka çik më stil të rëndë, domethënë, po të bëjnë muzikë. Ajo Loco, që ishin ato lloj këngësh, ato ishin këngë nice. Po. Apo ku di unë, mos u Ato të dorëzo vjetra. apo që Bonjour madame gjë. Bonjour madame. Edhe u munduam një, menduam një, na kaloi në përmendje, domethënë tham ta bëjmë një bonjour madame, pastaj tham no, bro. Ja, se shan shumë atje. Edhe ka bërë pus atë muhabet. Andiamo. Ma bebe ku don me ble? Paris a Milano. Alo, bojmë pare si djet. Eli, alo, alo. Shok ma zveti kur s'jom ble. Internacionalo. Ich bin Albana, ku je? Come on, andiamo. Ma bebe ku do me ble? Paris a Milano. Si kartel, kriminal. Natën von tjetër nivel. Mjeti flake, femra nxet. Nuk jena një tjetar rebel. Adrenalina. Mu më qenë me shokur parja vjen. Adrenalina. Jo venin ton ti sunë nxen. Selam aleikum bratan. Jeta haram. Krejt mahalla taleban. Brata i tha, Taleban. Brata nuk është rusisht fare, që thot, do të thënë shoko, vlla, Vlla, ndoshta. diçka tjetër, nuk e di. Bruta, brata. Po ky ka është okej. No, po. Ky është orar, bro. Adrenalina, jo venin ton ti sunen zen. Selam aleikum bratan, jeta haram. Krejt mahalla taleban. Femra bukra normal, rrethin ngusht jena brutal. Allo, allo, Shqipe komando. Allo, allo, Ilegalo, hala bëjmë Bravo, parë Kremi. si djet. Eli, alo, alo. Shok mas veti kur s'jom ble internacionalo. Ich bin Albana ku je, como andiamo. Ma bebe ku don me ble, Paris a Milano. Alo, bojmë pare si djet. Eli, allo, allo. Shok mas veti kur s'jom ble internacionalo. Ich bin Albana ku je, kam andiamo. Ma bebe ku do me ble, Paris a Milano. Oh my le le le, oh my le le, oh my le le le, oh my le le. Kaq ishte. Shyqyr o Zot. Shumë e shkurtër. Është okej, po muzikë verore është okej, po në drejtën. Nuk e di, ndoshta në Shqipëri pëlqehet kjo lloj muzike, valla, çfarë do thonë, valla, nuk e di. Kishte për shembull të fillonte tani Stresi me na një kështu, çfarë i thonë, valla, si i thonë. Të fillonte të këndonte Të bënte na një pjesë, një refren, kështu, valla. do ishte më nice. Ndoshta këngë verore dhe kështu, po e di çfarë, vërtet është që sa këngë verore kemi dëgjuar këtë vit. Po thuaj se të gjitha, të gjitha këngë verore se është sezoni domethënë që normal do të gjitha këngë verore, do të gjithë këngë verore. Po kjo përveç refrenit, tani që sa mbarova aty nuk mbaj mend asnjë tjetër. Gjëja që më pëlqeu më shumë te kjo video, Ishte çuni. No, ish video vet. Se kishin bërë shumë efekte, valla, kishin përdor laser atje. Nice. Edhe kështu, po do të dakord me Bishën për mendimin tim, asaj, më thënë, e mendoj se ty valla, nuk s'është për këtë punë. Nuk është stili i tij, domethënë, nuk e di. Se është fakti që këndon çik kështu lehtë, se lehtë mund të këndoj, Jo, po nuk është stil, ai nuk është është stil, Kur bën disa ishte okay, valla ishte. Edhe këngë rap shumë normalisht. Po, e bën nice. Ai çuni tjetër ishte më okay. E di si është, imagjino të dali për shembull tani Vinzi. Edhe të Edhe filloj. të filloj të këndoj kështu. Nuk është stili i tij, valla, është Që Vinci prapë e bën valla. Vinci po, HB. Po reaksioni më i shpejt që kemi bërë ndonjëherë, e kapëm në premier, bro. Kapëm kështu. Edhe nuk na pëlqeu. Themi atë gjë, bro. S'para themi në për këtë kështu se jemi shumë të hapur te muzika. Jo se bëjmë qefin njerëzve, po, faktikisht na pëlqen muzika valla, kështu që kur të pëlqen muzika nuk jemi shumë në një drejtim. Jo se nuk është se ne tani jemi në kontakt me Se çoku si e bisha. Pastaj Se mbarojmë bëjmë, kështu. nuk është se bëjmë qefin këngëtarëve, se ne nuk është se i njohim personalisht edhe Jo, valla, nuk ka, po po. ne themi Diferenca është që ka domethënë një lloj stili që kemi preferenca. E si ta them. Po. Nëse ajo është kështu Mosi është preferencë valla, apo Vinci është preferencë. Pra, ka njerëz që kur vjen në plazh atje që kanë një koktel kështu mund dëgjojnë këtë. Ka dhe që mund dëgjojnë Mosin. Po, ne jemi më shumë për Mosin, valla, po që jemi vetë të hapur në muzikë në përgjithësi edhe ka këngë të tjera që nuk do i dëgjonim. Po kur e dëgjoj pastaj jemi është okay bro, është nice. Po. Që na kanë dhe çuditur, për shembull dje, kush nuk e ka parë, shikoni Alarami, i kishte një muaj që kishte dalë, nuk e dinim. I Shake Getos. Fucking crazy bro. E kishte bërë këngën nice, video nice. Edhe ajo kishte shumë refren, por kishte lezet. Ka lënë triliona. Ka lënë triliona në për video. Kështu që yeah, man. Kështu që mos i ngret qefi asnjërit, po kënga është mesatarisht e ulët për mendimin tim. Pastaj ne shkoni në komente nëse mendoni ndryshe. Nëse mendoni ndryshe, secili mban opinionin e vet apo se kështu është. Edhe Bëni subscribe se keni mundësi, se bëjmë filloi lufta. Filloi lufta, valla, pas na godasi Irani. Edhe çfarë më thon në një tjetër bro? E kisha diçka në mendje, miku. Ah, nesër del Maybach dyshi, që besoj është dhe Stresi më duket. Besoj po. Dhe është me Ghostin e me këta, edhe aty jam i bindur 100% që ka Do ketë një stil tjetër. Do ketë një stil më për Stresin bro. Po. Se Bad Boy for Life. Është crazy. Edhe këngë kështu nuk anyway, pa zgjatur shumë. Përputhen. Në bio na gjeni linkun e TikTok, Instagramit, Instagram. TikTok, everything bro. Kështu që e dini vet. E çfarë më thënë më tepër, asgjë bro. Ne jemi që Tjetër. tjetër.